Shohim në njëri këshu me dylbi për Anxhelina Hadërgjonaj. Ja ku që e ka njone. E jo ma po e bia, si pas me ndi... Arbëria mu më duket, për moshën që kam, duket është më e mirë, se sa e bia. Është edhe ajo kënga, më e mirë o më se e bia. Edhe ajo, faktikisht, ashtu është. E bia, më. E bia. Se? Sepse është e re, ka mundësi me ecë për para. Ju këtë të zilëmi? Të dyja. Anxhelina Hadërgjonaj. Po. Është më mirë ti dëgjosh këngët, apo më mirë për t'u parë? Më mirë për t'u parë. Më mirë ti dëgjosh këngët. Mendoj që është një femër shumë e bukur. Unë mendoj ta kemi në një kafe. Unë ti dëgjoj këngët. Besoj se për t'i dëgjuar këngët. Në qoftë se unë do t'ju sillja ju një CD të këngëve dhe të hiteve të Anxhelina Hadërgjonaj, dhe t'ju sillni Anxhelinën, kë do të sillni? CD-n apo Anxhelinën? Kjo është shumë e vështirë. Besoj se Anxhelinën. Pse? Po, ndoshta më mirë të shoh të këndoj live sesa në CD. Do të jetë ndoshta më bukur. Po ke mikrofon ti japësh? Marr mikrofonin tënd. Ku do ta puthje ti atë këngëtaren? Në faqe. Në faqe. E mi shkoha i suflaqe. Në qofë se do e kesh për balë, që do i bësh? Asi jome se om i lidhë. Je i lidhë? Po. Ja, qume me së idhë. Në qofë se ju, fsheu razi, do të kuptonit që bashkëshorti ju e shëqërohet me të. Qarë qëndrimi do të mbalit? Burim nuk shëqërohet me njeri, kështu që... Kishtë shansë me mua ishtë të mbaja për sëri bashkëshortin. Nuk e di, thjesht do t'jap drejtim, okay, le të vazhdojmë bashkë, edhe s'ka më punë. A do ja bënit halal Anxhelina Hadërgjonaj? Po. Nëse do e shiftit me bashkëshortin tuaj. Po patjetër, do t'ja bëja, se Anxhelina është e mrekullueshme. Kaq, s'mund të them gjë më tepër. Po pa shumë linjë numër të bashkëshortit do t'ja jap. S'kam fare, prandaj e thash. Ata hoda? Po.